Presidenti i Republikës së Turqisë, Recep Tayyip Erdoğan, ka ardhur në Shqipëri në kuadër të një vizite zyrtare. Kreu i Shtetit turk, pasi ka mbërritur në Aeroportin Ndërkombëtar Nënë Tereza, është nisur drejt Presidencës Shqiptare, duke filluar në këtë mënyrë agjendën e takimeve zyrtare të vizitës një ditore. Krehu i shteti turk është pritur rrethorës 10 e njëzet në presidencë me një ceremoni me nderimet të larta shtetërore. A i, i shëqëruar nga bashkëshortja e ti e mine Erdoan, është pritur në ambjente të jashtme të presidencës nga homologur shqiptar Bujar Nishani dhe bashkëshortja e ti Odeta Nishani. Gjithashtu të pranishëm, kanë qënë edhe ministrët të kabinetit qeveritar shqiptar dhe zyrtar të tjerë të lartë. Presidenti Turk Erdoğan në këtë vizit u shoqërua nga një delegacion i gjerë, i përbër nga ministra të kabinetit qeveritar të qeverisë të Republikës të Turqisë, investitor Turq dhe një numër i lartë zyrtarësh, si i zëvendës kërë ministri i Turqisë, Numan Kurtulumus, ministri i Brençëm, Selahatin Oz Turk, ministri i Shëndecis, Mehmet Muezinoglu, ministri e familjes, Aysenur Islam, kryetari i çështjeve fetare të Turqisë, profesor doktor Mehmet Gormez, kryetari i grupit parlamentar i miqësisë Shqipëri-Turqi në Parlamentin Turk, Rifat Said e të tjerë. Erdogan dhe Nishani zhvilluan takime kok më kok, si dhe mes delegacioneve. Më pas ata të dy dolën për një konferencë për shtyp, ku shprehën pikpamjet e tyre për sa i përket ngjarjeve në Kumanov të dy homologët bënë thirje për frenimin e me një hershëm, të përpjekjeve për të ashëndruar këtë episod të paqartë gjithsesi të izoluar në burim konflikti të paqes dhe retnika dhe në vend të saj për qëndrimin e energjive për zgjidhjen e qështjeve me dialog duke zbatuar marveshjen e orit. Më pas, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan, u takua me kreministrin Rama, ku në një prononcim për mediat, Rama tha se ndanë me styre një spektër të gjërë temash me në fokus bashkëpunimin ekonomik. A i lajmëroj një mbledhje me zdy qeverive të dy vendeve në Turqi pas mbylljes së fushatës gjithore për të nënshkruar dokumentin e partneritetit strategjik. Duke mos hezituar të përsëris faktin se në tokën shqiptare, ndijet si në shtëpinet i të dytë, presidenti Erdoğan Shpre u bindjen se vizita ti do të qënoj një pikë këthese në forcimin e bashkëpunimit Shqipëri-Turqi. Në thjallën e ti, Erdoğan u shpre që kur kemi shkelur në tokën shqiptare, ndihemi si në shtëpin tonë. Jam shumë i bindur që pas këti takimi me një mik të afert dhe shumë të shtrejnët, zotin e dirama, mes Turqis dhe Shqipëris do t'hiden hapa shumë të rëndësishëm dhe shumë të frytëshëm, Marveshjen strategjike me zdy vendeve do të afirmon së një më kurisha minister, por nuk arrita të bëj për shkak të tragedis. Të jam këtu si presidenti Turqis, por unë shpresoj që në një kohë sa më të shkurëtër, dy kërë ministrat të përmbyllin sa më shpejt këtë marveshje. Pas pak do hedhim themelin e gjamisë në Amazjas, bashk me presidentin, dhe sa i përket që është tjesër ripërsëritjes së parlamentit, dhe a i moment do tjetë një moment këthese, sepse Tika do të marrë tashmë shmë përsi për shumë seriosisht për ta kryer këtë pun. Projekti arkitektonik është gati tashmë pas kësaj po për do të kemi hapje në gjamis tjetër. Më pas biseda u shvendos në ambjentet e gjamis në ndërtim, asaj të namazjas, Erdoan theksoj edhe njëherë faktin se të dy popujt janë vëlezër dhe që gjamia e namazjas është dhurat për të gjithë shqiptarët, pasi komuniteti muslimani të rqisë ka investuar 30 milion euro për ndërtimin e këti objekti kulti. Në të një të nko, edhe muzeu i bashketesës është simboli tolerancës në Shqipëri. I lutemi zotit që kjo gjami të përfundojë sa më shpejt, dëshirojmë që të gjitha faljet që do të bëhen në këtë foltore të pranohen nga zoti, u shprej presidenti Turk në ceremonin e vendosi së gurit të themelit të gjami së namazjas që u zhvillua pas ditën e sotme. Presidenti Turk Erdoğan jo vetëm vendosi gurin e themelit të xhamisë në Namazjas, por gjithashtu ishte i pranishëm edhe në ceremoninë e hapjes së xhamisë në Kalan e Erdoğan ishte në xhamin e Prezës rreth orës 18:00, i shoqëruar nga delegacioni i ti, tij, si dhe nga zyrtarë të lartë të shtetit ton. Ai u prit nga mijëra njerëz që kishin ardhur ta shihnin nga afër dhe ta nderonin mikun e ardhur nga Turqia. Erdoani u prit me eufori të madhe nga një turm njerëzish që kishin ardhur nga të gjitha trevat e Shqipërisë, por jo vetëm. Në mbyllje të kësaj maratone të gjatë, Erdoani premtoi se pas 24 muajsh, kur të mbarojnë punimet e xhamisë, do të vijë sërish në Shqipëri për të falur Xhuman në xhaminë më të re të Tiranës. Në përfundim të fjalës së tij, Erdoan falënderoi shqiptarët në gjuhën shqipe. Faleminderit shumë. Gjithashtu Erdoğan u takua edhe me Kryetarin e Parlamentit, Zotin Ilir Meta. Kryetari Meta dhe Presidenti Erdoğan ndan bindje në përfundim se të dy qeverit duhet a thelojnë partneritetin dhe bashkpunimin e tyre ekonomik për mes intensifikimi të shkëmbimeve trektare dhe rritje së prezencës se si investimeve turke në rajon, të cilat hapin mundësido me thënë se punësimi dhe rrisin mirëqënjën e qytetarve shqiptarë, veçanërishë në fushat e energjisë, shëndetsisë, agropërpunimit dhe infrastrukturës